Mirëdita. Sot të bëj një makaronadë me karkaleca deti. Dhe po filloj me karkalecat për t'i skuqur. I jap një të skuqur shumë të pak. Skuq pak karkalecat dhe pastaj vazhdoj me të tjerat. Po e ngrej qik sobën, e qoj të pesa. Po i linë qik sa të pinë qik lëngun e vetë karkalecat këshu. I vë pak kapaku me aullin e vetë. Dhe i linë për 5 minuta. Mas 5 minutave, këto janë karkaleca të supermarketit, të ngrirë, nuk janë karkaleca të freskët. Me të freskët nuk diskutohet që dalin më të mira, po ne këto kemi, këto do konsumojmë. E shuaj që karkalecat me pak verë të bardhë. I lë pak me verën. Dhe një 5 minuta të tjera. E pjen dhe verën dhe i kthen në një pjatë. Po në këtë tigan, janë domatet e perera në copat vogla. Tre kokra domate të mesme. Njihet pak krip domateve. Dhe do e lë sa të bëj domatja salcë. Do të rritet komplet domatja. I vë kapakun dhe do pres sa domatja të tretet. Domatja filloi të tretet. Kështu do vazhdoj deri sa domatja të bëhet salcë, të tretet fare. Duke prerë në copa të vogla, tretet më shpejt. Është një gjellë që është e shpejt, nuk ka mundim, nuk ka... Do një qik që të rish në kokë, salcës. Po i vë kapakun, do e pres dhe një 5 minuta. Më ka ngellë dhe i qik verë këtu, po e pi për shëndet gjithve, gëzuar gjithve.
mbas 5 minutave prap, domati është shtetur, është shkri fare, është bërë salcë. I shtoj karkalecat i vete salca. Shtoj dhe salcë domate. Të marrin qik ngjyrë më. Se domate që janë të ashti nuk skuqin, nuk janë domate akoma të pjekura mira, vjen salca si roz, jo domate kuqe. Kështu pastaj detirojmë të hedhim dhe salcën. E shoh pak për krip. E ka shumë mirë kripën. Do e lë kështu dhe një 5-6 minuta të tjera, ndërkohë sa të bëhet salca, kam vënë në tenxhere për të zjerrin makaronën. Salca është piks, është tret fare, është trash. Po i shtojnë qik piper të zi. Po i shtoj dhe pak djathë të bardhë. Djathi nuk ja kam hedhë në fillim, se dua që djathi të mbetet përsi djathë, ta shoh djathi një të shkrijet. Sopën po e mbyll. Po i shtoj dhe pak majdanoz. Kjo është salca për makarona. Tash do presim makaronat. Sa zgjidhe makaronat. Këto janë karkalecat. Ju falenderoj për shikimin. Ju uroj shëndet e ditë mbarë. Pres komentet tuaja.